Mbrëma miq që ekrani televizionit Kanal 7, mirë se erdhe drejt për së drejti në studion e televizionit Kanal 7 të qarku i Gjirokastrës vendos. Pasi në 25 qershor, në maratonën që kemi diskutuar në disa biseda në studion e televizionit Kanal 7, dhe kemi thënë dhe disa herë që na duhet të mendojmë mirë përpara se të shkojmë në kutinë e votimit, përpara se të jemi të qartë për atë që do të vendosim. Ideja dhe ajo çka ka synim televizioni Kanal 7 është të bindi ata që janë ende të pavendosur nëpërmjet pyetjeve paqartësive që ju mund të keni në kandidatët që janë në garë, dhe ideja është që gjithë kandidatët parakalojnë përpara syve tuaja dhe pse jo ju nga shtëpi tuaja, qoftë edhe nga interneti, pas jemi në një transmetim live edhe në të apasionuarit e rrjeteve sociale, që mund të bëjmë pyetjet tuaja. Të njohim kandidatët që janë në garë edhe në fund të fundit të shkojmë drejt kutive të votimit me ide të qarta. Sot kam të ftuar një zonjë, kam gjithmonë kënaqësi sigur kam të ftuar femra në studio, sepse përgjithsisht janë meshkujt. Zonja Braha, faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni në studion e televizionit, cila kërkon votën e qarkut të Gjirokastrës dhe në fakt, nëse do të flasim për shifra, duket se në 2013 LSI-ja nuk ishte shumë larg kandidatit të dytë, por këtë do ta themi më vonë. Atëherë, le të nisim nga ato pyetjet e thjeshta. Kush është? Së pari dua t'u falenderoj se nuk më dha mundësia nga Po patjetër, s'ka problem. Nuk është kënaqësi jesh në studio tuaja dhe ne na jepni mundësinë të flasim, të njihemi me elektoratin, edhe një faleminderit. Po, të hyjmë në shtëpitë e tyre, thuaj edhe pse të hyjmë dhe të depërtojmë më thellë me idetë dhe me ofertën që na kemi. Por le të njihemi pak më mirë. Kush është Ediola Braha? Ediola është një grua e thjeshtë, nga Tepelena, nënë e një djali 11 vjeç, një bashkëshorte. Kam punuar prej afro 8 vitesh drejtuese e institucionit të spitalit Tepelen. Para se të punoja këtu kam qenë nëndrejtoresh ekonomike në të njëjtin institucion. Para se të punoja nëndrejtoresh ekonomike kam qenë mësuese, kam dhënë gjuhën e huaj. Pak a shumë kjo ka qenë karriera ime si vjen. Po përse një vajzë në ambicie që gjithmonë ka drejtuar, ka qenë kërkon të bëni pjesë e politikës. Përse pjesë e politikës? Atëre, unë nga natyra jam natyrë shumë luftarake. Duke parë që në mentalitetin e shqiptarit, femra ka qenë gjithmonë pak e lënë më njanë, mendoj unë, aq më tepër në qytetin e Tepelenës apo në rrethin e Tepelenës. Në qytetet e vogla është një mentalitet pak më ndryshe nga qytetet e mëdha dhe që femrat duhet drejtojnë, që femrat duhet absolutisht po. Dhe gjithmonë kam pasur atë pyetjen që më vinte brenda meje, pse jo unë ose pse jo ne femrat? Ne jemi bashkëshorte shumë të mira, ne rrisim fëmijët, ne drejtojmë shtëpinë, menaxhojmë shtëpinë pak a shumë. Pse mos të bëjmë diçka më shumë për komunitetin? Unë jam e parimit që femra është me kujdesshme, me vëmendshme ndaj disa detajeve që burrat nuk janë. Kështu që mendoj se edhe në politik femra do të jetë më produktive, më e mirë. Kjo ka qenë një nga shtysat që mua më nxiti që të bëjmë pjesë e politikës. Të bëj diçka për komunitetin që më rrethon. Po përse LSI-ja është një parti që vitet e fundit është rritur, sepse nuk ka pasur të njëjtin nivel ka tani, ka qenë më të forta Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në qarkun e Gjirokastrës. LSI-ja erdhi pak në zhvillim këto vitet e fundit. Pse zgjohet LSI? Atëre, LSI-ja është një forcë e re politike relativisht duke krahasuar me Partinë Socialiste dhe me Partinë Demokratike, të cilat janë parti njëra 50 vjeçare, tjetra 20 e ca 30 vjeçare. Çfarë më pëlqeu te LSI-ja? Po ta shikoni, LSI-ja është një parti që mbështet të rinjt. Ka një vëmendje tepër të veçantë ndaj rinisë. Po ashtu të njëjtën vëmendje ka dhe ndaj gruas. Gjë që mua duke qenë pak e prirur ndaj jo e prirur, sensibël ndaj gruas, ndaj problematikave të saj të cilat janë shumë të shumta, sidomos në këto qytetet e vogla, si thash edhe më parë, e gjeta veten më komode aty, e gjeta veten më të vlerësuar. LSI-ja funksionon si një familje, ma beso këtë, unë vajta kaq vite që aderoj aty, punoj aty, dhe mendova se do të ishte është një forcë që çdo kush do ta ndjente veten shumë komode.
Pra ishin një zgjedhje sepse u ndihet mirë si femër në këtë parti politike dhe ju drejtuat strukturat e partisë të gruas, apo jo? Fillimisht kam drejtuar strukturën e gruas në rrethin e TPL-s, pastaj kam qenë kryetare e kësaj force politike e gjithë rrethit të TPL-s. Dhe kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, duke qenë një grua në drejtim, normalisht që rreth vetes mlodha shumë gra, të cilat duke u nisur, sepse dihet si funksionon tek ne, duke u nisur që kryetarja është grua, mposhtën disa mentalitete që dhe mu bashkuan, u bëm një grup shumë i madh, u zgjeruam si familje dhe ja kemi dalë zgjedhje pas zgjedhjesh, ne kemi ardhur gjithmonë në rritje. Si është, ose më saktë, gratë e kësaj zonës ku ju punoni, si pranuan pjesën e përfshirjes në politikë, ndërkohë që thatë që është pak e vështirë në këtë zonë? Jo pa qëllim të thash fakti që unë jam femër, duke e mposhtur unë këtë mentalitet, sepse duhet gjithmonë dikush të bëj hapin e parë. Dhe mendoj, unë, rrethi shoqëror, miqësia, shoqëria ime, duke parë që unë e bëra hapin e parë, dash një shembull të mirë dhe për ato. Dash një shembull, u shndrova në forcë edhe për ato, po dale se ne mund të bëhemi bashkë dhe mund të bëjmë diçka. Pra nëse arriti dikush mund ta bëjë. Arriti dikush mund ta, po dash një shembull shumë të mirë për ato, për rrethin tim shoqëror. Dhe ne aktualisht në LSI, flas në rrethin e TPL-s, jam e bindur në të gjithë qarkun dhe në të gjithë Shqipërinë, janë shumë gra që aderojnë, që japin kontributin e tyre për gjithë komunitetin ku ato punojnë dhe jetojnë. Në fakt, ju sfidat e përballjes, sepse të garosh për deputet është një lloj përballje. Duke qenë drejtorisht e spitalit të TPL-s, jeni përballur, qofte edhe me pak anajsira, qofte edhe me qef mbetje, sepse kur drejton një institucion është normale që të... Por, si është përballesh në një garë, ndërkohë që kam përshtypjen se në zonën TPL-s me Maliajt janë pak zona të vështira përsa e përket mentalitetet që e thatë. Si ishte të përballeshe në këtë zona? Si u pritët në këtë zona? Si thashë edhe më përpara, unë e kam fushatën e tretë që bëj. Fushata si të vjeçme është, normalisht është pak më e tensionuar, nga për arsye të ndryshme, por parimi im dhe i gjithë grupit që ne punojmë me gjithë LSI-s në përgjithësi është që ne të luftojmë me ide, të luftojmë me programe. Mos të merremi me sulme të pakuptimta të një force apo të një kandidati të caktuar, por të shpalosim programet tona, ide tona që elektorati të di të vlerësoj duke u bazuar tek ide dhe te figura e kandidatit, pa u marrë me pseudo epitete me gjëra të ndryshme që mua realisht në këtë fushatën e sitëvjetshme nuk më pëlqejnë as pak. Dhe gjithmonë jo pa keni atakuar ndoshta edhe jo pa qëllime përmenda këtë fakt dhe unë jemi në një punë intensive për ditë tani, sepse jemi në ditët e fundit të fushatës. Po, dhe pak kanë mbetur. Dhe pak ditë kanë mbetur dhe normalisht kam atë grupin tim të punës që më duhet të jem për ta edhe një... Se jo, t'jepni dhe ju energjia atyre? Jo, përveç energjisë, duhet të jem ai katalizatori, sepse normalisht jemi të tensionuar ditët e fundit të fushatës dhe kam qenë gjithmonë me parimin që gjërat me qetësi. Vendimet e drejta merren gjithmonë me qetësi. Kështu që kam menduar se kam arritur, deri tani mundohemi të shikojmë punën tonë, të bëjmë punën tonë, të shkojmë derë më derë, të takojmë njerëzit, të ofrojmë atë çfarë ne realisht jemi. Jemi një familje, jemi një forcë politike që ofrojmë qetësi dhe dashuri. Asnjë gjë tjetër nga këto që realisht po ndodhin nuk na intereson dhe nuk personalisht nuk dua të merrem fare me këto. Meqense flasim në aspektin personal, si i keni pritur këto? Sepse është pak e vështirë që pranosh që sulmosh një femër, ndërkohë që burrat, edhe pse janë mësuar kur me këto sulmet elektorale, nuk është se shqetësohen shumë kur ka, sepse politika në farë mënyre, të paktën politika në Shqipëri është ka një fragment të saj, nëse atakon tjetrin, do mbetet diçka edhe mund ta përdorësh. Të sulmosh një femër, si është sot? Shiko, të sulmosh një femër është në qoftë se do të sulmonin me argumenta me ide, do isha dakord, jemi në një garë, jemi të gjithë barabartë pavarësisht meshkuj apo femra. Në momenti që këto sulme nuk janë sulme idesh, argumentash e të tjera,
nuk dua të merrem fare, thjesht I quaj gjëra të ulta dhe pik, nuk I konsideroj as pak. Më thatë që keni, më thënë është fushata e tretë, ku ndryshon nga të tjerët? Është pak më tension? Është pak më tension, situata është ndryshe nga 2013-a, qoftë nga 2015-a, do të thënë 2013-a, 2015 janë zgjedhje qendrore, zgjedhje lokale, kështu që fushata e sivjetshme është pothuajse e njëjtë me 2013-ën, jemi për zgjedhjet e pushtetit qendror. Po për faktin që do të thënë të gjitha forcat politike janë disi më të tensionuara, fakti që nuk janë në koalicion secila lufton për të dalë para, të marrë votat e veta, pse jo dhe t'i maksimizoj. Kjo mendoj unë ka sjellë atë tensionin e tepruar. Megjithatë, në periudha fushatësh nuk duhet të çuditemi shumë nga situatat të tilla. Në Shqipëri jetojmë, I presim gjitha gjërat të tilla, por flasim pak për atë që është konkrete. Më thatë që keni zënë gjitha zonat kur fshatrat e largët, keni shkuar zonë më zonë. Flasim pak për problemet. Çfarë probleme hasët aty dhe realisht votuesit që do shkojnë në 25 qershor drejt kutisë së votimit, çfarë I kërkuan? Kam shkuar pothuajse në të gjitha zonat rreth Tepelenës dhe më besohet Tepelena ka zona shumë të thella. Problematika në të gjitha zonat e thella pothuajse është e njëjtë, pothuajse nga të gjitha llojet e problemeve që I kemi hasur, I kemi dëgjuar, sepse kur jeton në një komunitet të caktuar do s'do përballesh ditë pas dite me probleme të tilla. Një nga problemet kryesore mendoj unë që kam hasur në çdo zonë që kam shkuar është infrastruktura. Domethënë të shkosh në zona të thella, unë dje kam qenë në një zonë shumë të thellë të Tepelenës dhe realisht, domethënë ajo rruga ishte aq e frikshme sa mendoja rrugës thosha o Zot, këta njerëz që e bëjnë vajtje ardhje për ditë që kanë një nevojë shëndetësore, sjellin fëmijët për të blerë libra apo për të blerë ushqime, çfarë do lloji qofshin këto nevoja, si arrin. Ishte një rrugë të mërësisht e vështirë. Problemi I rrugës është pothuajse në të gjitha zonat e thella në Tepelenë. Një problem tjetër është ujë pishëm që unë kam hasur në çdo fshat që kam shkuar, që kanë ngritur banorët si problematik. Problematik tjetër është ambientet e edukimit. Shkolla, kopshte, qendra shëndetësore janë tej mase të amortizuara, për mos thënë që një pjesë e tyre janë totalisht jashtë funksionit. Problem kryesor fare është punësimi. Janë të rinje të reja, pa përmendur gratë pastaj, që janë totalisht të papuna. Të vjen keq kur shkoj për ditë në zona dhe shikoj vajza dhe djemë që rinë gjatë gjithë ditës në ato lokale të vogla të fshatit, të pa motivuar, pa asnjë arsye për të bërë asnjë gjë. Qoftë edhe të arsimuar. Pra kanë një diplomë dhe nuk kanë çfarë të bëjnë. Ka dhe nga ata që kanë diplomë dhe nuk kanë çfarë të bëjnë me atë diplomë. Nuk dinë ku të shkojnë të punësohen. Dhe ky është një problem realisht shumë I madh dhe e has ditë pas dite kudo që shkoj. Pa përmendur pasaj gratë dhe vajzat që dijet historikisht e kanë pasur dhe vazhdojnë ta kenë këtë plagë të thellë të thosha unë të shoqërisë tonë. Në fakt, zona tuaj si Tepelena dhe Memaliaj, ne gazetarët shpeshherë citojmë si zona që jetojnë me listë ekonomike, me listë ose zonat që rojnë me ndihmë sociale. Shumë herë në kronikat tona Tepelenën e kemi quajtur qyteti që rojnë me ndihmë sociale. Përsa I përket programet partisë tuaj, a ka një ide qartë përsa I përket punësimit në zona si Tepelena dhe Memaliaj që realisht ofrojnë pak për të punësuar dhe si mund të punësohen këto zona ndërkohë që resurset komplet qarku I Gjirokastës nuk I mungon. Ka mjaft, por ka pa punësi. Po. Atëherë unë do flas pak më konkretisht, do përqendrohem tek komuniteti ku unë e njoh më mirë, ku punoj dhe jetoj. Normalisht që punësimi është plaga më e thellë, si thash dhe pak më parë, por në administrat nuk mund të punësohen të gjithë, aq mundësi janë, për këtë jemi konshient të gjithë. Por, po të ketë pak vullnet të mirë, duke stimuluar bizneset të ndryshme, mund të bëhet e mundur që në qytete të vogla si Memaliaj, Tepelena, apo Pëlqyra, apo Përmeti, mund të ofrohen bizneset të tilla si fasonerit. Ne kemi shembuj konkret plot në qytete të tjera të Shqipërisë ose qoftë edhe këtu në Gjirokastër që ato funksionojnë shumë mirë. Dhe punësojnë goxha. Po pra këtë doja thosha, fasoni mesatarisht punëson
mbi 60, 100 apo 150 gra dhe vajza. Gjë që do vinte realisht në ndihmë të këtyre qyteteve shumë të vogla, si me Malia, Tepelena, Këlqyra. Në fakt në një fason, mos gabojnë me Malia që u hapë u mbyll apo jo? U hapë dhe u mbyll, e njëjta gjë ndodhi dhe me një fason që erdhi në qytetin e Tepelenës, funksionoi për pak kohë dhe u mbyll. Do të thotë që momentalisht në rrethin e Tepelenës nuk ka asnjë ndërmarrje të tillë. Nuk është pak absurde, meqense ju bët pjesë e politikës që 27 vjetë shqiptarëve u premtohet rrugë, ujë, drita dhe ende shkojmë në një tjetër fushat të premtojmë rrugë, ujë, drita. Meqense ne jeni pjesë e politikës dhe tashmë do të shikoni gjërat edhe nga lupa e politikës. A është pak absurde të vesh premtosh sërish, do t'ju garantojmë rrugën, do t'ju garantojmë ujin, do t'ju garantojmë, ndërkohë që është 27 vjet premtime. Është e çuditshme, do të tregoj një episod të vogël që ndodhi në një fshat, në një zonë të thellë. Dihet që zona e Labëris janë njerëz shumë të mençur realisht, por kanë edhe ato ironitë e tyre shumë të holla. Edhe u ngritja normalisht, siç duhet të flasë një kandidat, fola, preka pak problematikat, pa bërë premtime gjëra. Barova dhe ngrihet një zotëri, moshë e thyer dhe më tha: "Mirë moj vajzë, tha, të dëgjuam, the atë, the këtë, po nuk na bëri asnjë premtim." I thash: "Xhaxhi," i thash, po të drejtohem me Xhaxhi sepse unë i thash nuk dua të bëj premtime që mund të mos i mbaj dot nesër. Por një gjë ta premtoj, që unë nesër kur të jem në parlament do të jem zëri juaj. Më jepni besimin që unë nesër t'u jap një mundësi." Unë ngrit dhe më tha: "Dëgjoj të keqen Xhaxhi, tha, të falenderoj radhë të parë për sinqeritetin, tha. Ti erdhe sot, tha, para 2 ditësh na erdhi një kandidat tjetër, filloi nga premtime, do bëj rrugën, do bëj usjellsin, do të fus në punë, do të bëj atë. Kjo gjë tha më bëri çuditë këty, tha, që ti s'bëre asnjë premtim të këtij lloji, tha. Dhe ndaj edhe të gasmova, por të falenderoj edhe një herë për sinqeritetin." Kjo gjë më bëri të reflektoj dhe thash, njerëzit janë lodhur nga gënjeshtrat. Fushat pas fushate, çdo kandidat shkon dhe bën premtime boshe, gjë që realisht unë personalisht nuk e bëj. Unë flas konkretisht me njerëzit, unë po bëj një fushat derë më derë, po flas me njerëzit për hallet, problemet e tyre, po komunikoj sy për sy, kur i thon, për të arritur për të depërtuar më thellë me çdo njeri, sado larg apo afër të jetë. Dhe mendoj se kjo është gjëja më e mirë. Unë mendoj se kjo fushata kështu duhet bëhet realisht. Në fakt, ndodh shpesh që deputetët atakojnë njëri tjetrin kur ka fushata elektorale, por duket se LSI-ja është më e atakuara në qarkun e Gjirokastrës dhe duke parë atë çfarë pat nga afër dhe duke shtuar këndvështrimin tim me mesazhet e njerëzve, ka shumë elektorat gri që kanë vendosur që mos të shkojnë në kutitë e votimit, mos të votojnë. A keni hasur këtë gjatë takimeve tuaja dhe a harritët t'i bindet ta elektoratin gri që duhet të shkojë të votojë, sepse duket se nëse do të referohemi shifrave, gjithmonë shkojnë edhe më pak njerëz drejt kutive të votimit. Është shumë i drejtë ky konstatim dhe kjo është rrjedhoja e asaj që ne sapo diskutuam pak më parë, sepse duke shkuar politika vit pas viti, kandidatët fushat për fushat shkojnë, gënjejnë, largohen, nuk mbajnë premtimet, është normale që njerëzit do humbasin besimin. Dhe realisht njerëzit kanë humbur besimin te politika. Dhe kjo ndodh për një arsye shumë të thjeshtë. Kandidat që vinë dhe ikin, që nuk janë pjesë e komunitetit, vinë marrin votën në një qark të caktuar, marrin votën dhe më pas largohen dhe nuk mbajnë asnjë lidhje me komunitetin, normalisht nuk i kthehen më syt pas, normalisht që këto gjëra do ndodhin. Kjo është një nga arsyet që unë kur shkoj në takime të ndryshme në të gjitha zonat e Tepelenës, e kërkoj me ngul mbështetjen sepse unë jam pjesë atij komuniteti, unë njoh problematikat, unë jetoj dhe punoj në atë komunitet dhe kush më mirë se unë i njeh dhe do t'u përgjigjet nesër. Unë kur shkoj në përfshatra të ndryshëm, qoftë qytet, qoftë fshat,
njerëzit u flasë dhe më flasin në emër, sepse ne njihemi, kemi krijuar një marrëdhënie prej kaq vitesh. Ndoshta dhe fakti që unë kam qenë drejtuese një institucioni goxha të rëndësishëm për problematikat që... Po, normal, se çdo kush do kalojë një ditë në Po spitale. pra, kjo ndoshta më ka krijuar atë mundësinë që unë të krijoj këto lidhje kaq të afërta me mbar komunitetin. Pra të njihni më mirë këtë zonë. Njihem më mirë, po, njihem më mirë. Dhe kjo ma bën punën më të lehtë. Megjithatë, e nisëm emisionin duke patur parasysh një femër. Por, a keni një mision ju në vetvete? Çfarë mund të bëni për femrën? Sepse po kërkoni mbështetjen dhe ndoshta pse jo t'ja kërkoni mbështetjen femrës që t'ju mbështeti, se ndoshta nëse femra do të mbështetnin më shumë njëra tjetrën, ndoshta do ndryshonin këto gjëra. Por çfarë mund të bëni ju për femrën dhe flas për zonën që i kërkoni mbështetje? Atëre, fushata ime që kur ka filluar, unë kam qenë shumë e fokusuar te femrat, e tham edhe pak më parë. Unë shumicën e takimeve, jo që jam gjithmonë e shoqëruar nga zonja të nderuara, nga miket e mia, por dhe takimet e para unë i kam bërë me gratë, qoftë në Tepelen, qoftë në Memalije, sepse mendoj që gruaja është një forcë e madhe. Si thash edhe më përpara, gruaja është ajo që menaxhon shtëpinë, fëmijën, bashkëshortin e të tjera. Dhe besoj shumë tek forca që ka gruaja. Gruaja është vendimarrëse. Unë mendoj se po të jetë gruaja në një familje me një ide të qartë, mendoj se gjithë familja është me idenë asaj gruaje. E kam parim këtë, kështu që jo pa qëllim gjithë fushatën time e kam përqendruar më së shumti tek gruaja. Megjithatë, thash pak më përpara dhe po gongul ndoshta pak më shumë se ç'duhet. A mund të ketë plane dhe projekte që ju pse jo, të bëni zëri në parlament për të... Absolutisht, ideja të kuptova. Vënë lëvizje gratë në zonën e Tepelenës, qoftë arsimuara, qoftë të parësimuara, të kenë mundësinë e punësimit, sepse diskutuam për çështjen e punësimit. Po, e diskutuam çështjen e punësimit dhe po i rikthehemi prapë, domethënë një nga çfarë mund të bëjmë për gruan. E para e punës do jem mbështetja e tyre kryesore, nuk diskutohet fare, kjo është e padiskutuar. Do të jem zëri i tyre, edhe për faktin që jam femër, dhe siç e thash edhe më përpara për çështjen e punësimit, që është një nga problematikat kryesore të tyre, do bëjmë atë mbështetje në këto kompanitë private, në fason, në shumë mundësi të tjera që mund të na jepen, për ta mbyllur këtë plagë që mendoj është një nga arsyet kryesore që femra në këtë zona të thella është pak më e intimiduar ose më e paragjykuar. Sepse kur je në punë, je më e përfshi në komunitet dhe disa problematika edhe sheshohen gradualisht. Njihen zona që ju përfaqësoni njihen dhe pak se zona të harruara. Por gjithsesi në një garë elektorale kujtohen gjithë. E keni bërë një testim të garës dhe flas për kandidatët rival dhe kur hyt kësaj sfide, me çfarë pretendimi hyret? Kur hyra kësaj sfide, isha dhe jam e bindur plotësisht në rezultatin që do të arrim. Do të jemi forca e parë, jo vetëm Tepelen, por në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Kjo është e padiskutuar sepse unë e prek e ndjej për ditë në... Do të përkoja telefonin. E ndjej për ditë në takimet që unë bëj, ndjej mbështetjen e tyre. Po? Në çdo derë që trokas, ndjem te masa e mirëpritur. Njerëzit tashmë janë shumë të lodhur. Njerëzit duan të flasësh me zemër të hapur, realisht të qash hallin siç përdoret shpesh në shtëpitë e tyre, dhe më besoni hallet e tyre janë pafund. Dhe mendoj se në zonën time, siç e thash edhe më parë, unë jam pjesë atij komuniteti në ndryshim nga kandidatët e tjerë, që janë pa dashur të paragjykoj asnjë, janë emra të importuar nga Tirana apo nga çfarë do lloj qyteti tjetër. Kjo gjë ndryshon me listën e LSI-s dhe unë ndaj ndjem shumë krenare që jam pjesë e kësaj liste dhe tepër e vlerësuar. Ndryshon përse, po ta analizoj. Duke filluar që nga kryesuesi i listës sonë, zoti Vangjel Tavo, që është
Për herë të 7 kërkon. Për herë të 7 kërkon mandatin dhe herë mandat pas mandati maksimizon votën. Ky është fakti pa diskutueshëm. Kalojmë tek vendi i dytë që jam unë. Unë jam pjesë e komunitetit, punoj dhe jetoj në rrethin e Tepelenës. Jo emri importuar nga qytetet e keni tjera. ardhur nga Tirana. Absolutisht jo. Kalojmë tek kandidatura e tretë. Është një zotëri nderuar nga qyteti i Përmetit. Kalojmë tek kandidatura e katërt. Është një mjek e nderuar që punon dhe jeton në Përmet. Kandidatura e pestë është një zonjë po prap shumë e nderuar nga Gjirokastra. Punon dhe jeton në Gjirokastër. Ja, pra, kjo është lista e LSI-s, një listë me kandidat me emra të thjesht, pjesë e komunitetit që ata përfaqësojnë. Ky është ndryshimi dhe unë mendoj se është një nga ndryshimet thelbësor që njerëzit duhet ta shikojnë shumë mirë. Pra do në thoni që ju ndryshoni sepse njerëzit, më thoni, ju jetoni këtu dhe kjo është që i njihni më mirë problemet se dikush tjetër. Është e padiskutueshme. Është një pikë shumë e fortë e jona. Si shpjegoni faktin që partitë në garë kanë atakuar pikërisht LSI-n dhe jo njëra tjetrën? Shumë pak kanë atakuar dy partitë të mëdha e njëra tjetrën, por kanë atakuar më tepër LSI-n. Unë do t'i kthej përgjigje kësaj pyetje me një shprehje me fjalë turp popullore që pema me kokra që llohet me gur, kështu që besoj më kuptoni shumë mirë se çfarë dua të them. Ju kuptoj qartë. Megjithatë, le të flasim pak për shifra. Më thatë që në 2013-ën, 2015-ën ju e keni ndjekur nga afër fushatat. Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë në qarkun e Gjirokastrës 11.534 vota. Në 2013. Po, në 2013 dhe me qark me zazën 77 2393, zazën 73 3006, zazën 79 3520 dhe zazën 80 2505 vota. Realisht ishte ndoshta surpriza e këtyre zgjedhjeve, sepse gara ishte mes dy partive të mëdha. Zakonisht qarku i Gjirokastrës ka afruar 3-2, 3 mandate Partia Socialiste, 2 mandate Partia Demokratike. Në këtë zgjedhje Partia Demokratike e humbi një mandat, duke marrë Lëvizja Socialiste për Integrim. Vim në 2017-ën, kemi një, në fakt nuk është se ka ndryshuar kodi elektorali, më absolutisht asnjë ndryshim, por fakti është që s'ka më koalicione. S'ka më koalicione, ky është ndryshimi. Dhe votat që atëherë LSI-ja ja kaluan koalicionit, ato vota që dolën tepër, por si e shikoni rezultatin, ndërkohë që kam përshtypjen sepse po lëvizet tek mandati që kërkoni ju, nëpërmjet mandatit të tretë që kërkon Partia Socialiste dhe mandatit të dytë që kërkon Partia Demokratike. Pra, me pak fjalë në garë jeni ju, nëse i referohemi votave të 2013-ës, deputeti Tavo ose kandidati Tavo në një farë mënyre i ka siguruar, duke qëndruar tek ato shifra, i ka siguruar mandatin. Duket se në lojë është mandati që kërkoni ju. Po, nëse do flasim matematikisht. Eksakt. Atëre, çfarë pretendojmë ne nga këto zgjedhje? Çfarë synimi kemi vënë vetes nga këto zgjedhje? Synimi jonë, jo vetëm në qarkun e Gjirokastrës, por në mbar Shqipërinë është të dalim forcë e parë dhe ne do të dalim forcë e parë, sepse këtë gjë e prekim dhe e ndjejmë çdo ditë. Jemi çdo ditë në fushat, e ndjejmë mbështetjen e njerëzve, e ndjejmë përkrahjen e tyre dhe ky është një fakt i padiskutueshëm. LSI-ja do të jetë forcë e parë në mbar Shqipërinë, sidomos në qarkun e Gjirokastrës. Kështu që mandati i dytë është i padiskutuar. Fakt të njëjtën që realisht të gjithë kërkojnë të jenë të parët, por do të jetë 25 qershori që do të flasi se kush do të jenë të parët, sepse në atë karike edhe kandidatët tjerë më kanë thënë, pra Partia Demokratike e kryesuesi i Partisë Demokratike, zoti Shehu që ishte në studio televizionit kanë asha të njëjtë që më thënë fakt, që do të jetë forcë e parë Partia Demokratike, Partia Socialiste po të njëjtën gjë. Madje ka pasur edhe deklarata nga Partia Socialiste që do dalin dhe 5-0, por në fund të fundit do të jetë 25 qershori, gjithsesi synimet janë synime, por duket se jeni më të atakuarit edhe në rang vendi. Është vërtet, do të thënë, ky lloj sulmi, ky lloj atakimi nuk ndodh vetëm në qarkun e Gjirokastrës, po të ndjekësh jemi të atakuar në rang vendi, është e vërtet. Por unë prapë i qëndroj asaj fjalës që të thash, rritja e LSI-s, rritja e pakontrolluar e LSI-s, do të thosha unë, i ka trembur të dyja forcat politike dhe kjo është arsyeja pse ne atakohemi nga të dyja forcat politike.
Më thatë që megjithëse e kemi ndjekur fushatën tuaj, keni qenë edhe në migracion, kjo është një zonë që ka shumë emigracion dhe shumica në bazë të testimeve që keni bërë është pak e vështirë që emigrantët të binden të vinë të votojnë, ndoshta edhe nga mosbesimi. Çfarë pat kur shkuat në emigracion dhe çfarë morët garanci nga emigrantët për të ardhur dhe për t'ju mbështetur? Unë mendoj se emigrantët janë ajo pjesë e komunitetit, mendoj unë që udhimset më shumë vendlindja, fakti që ata kanë kohë që janë larguar, kanë lënë pas të afërmit, që jetojnë dhe punojnë kaq kohë larg vendit të tyre i bën ata pak më të ndjeshëm. Kur shkuam para pak ditësh ishim në Greqi, takim me emigrantët dhe pash një interesim në lidhje me zhvillimet politike që po ndodhin aktualisht në Shqipëri dhe realisht më duk shumë ndryshe situata, ishin shumë të gatshëm të vinin, të votonin për të kontribuar në këtë situatë. E pse jo për diçka më të mirë për vendin e tyre. Më pëlqeu kjo sepse njerëzit ishin sensibilizuar, kishin goxha informacion nga zhvillimet politike në vend dhe realisht na pritën shumë mirë. Por në ndryshim nga ata që jetojnë brenda kufijve të Shqipërisë që kërkojnë ujë, drita dhe punësim, çfarë kërkuan emigrantët? Emigrantët, e thash dhe pak më parë, ata janë atje, por të afërmit i kanë këtu. Dhe pak a shumë të njëjtat kërkesa, të njëjta problematika janë, përderisa janë problematikat e të afërmit të tyre, ata shoqërzoti nuk i kanë këto problematika atje, normalisht janë të interesuar të shqetësuar për njerëzit që kanë këtu në Shqipëri. Ky është shqetësimi i tyre i vetëm. Plus pasaj emigrantët kanë probleme të tjera që normalisht i kemi dëgjuar, i kemi stërdëgjuar çështje dokumentacioni që nga toponimet e kështu me radhë, gjë që më vjen keq ta them, kemi gati 27 vjet demokraci dhe mendoj se duhet ishin zgjidhur me kohë. Por me shpresë se do të zgjidhen. Sonja, pra pse keni zgjedhur të qëndroj parësor dhe flas për daljet në media kandidatit Tavo, dhe ju keni qëndruar pak më e tërhequr, keni më pak dalje në media, ndërkohë që është më publik zoti Tavo, me deklarata, me kundërshtime, me konferenca shtypi, është më publik në media. Pse zgjohet jeni më e tërhequr në këtë fushatë elektorale? Ndoshta ndërkohë shikuesit e televizionit Kanal 7 që na ndjekin edhe nga Facebooku janë duke të çuar mesazhe, kështu që do të i përgjigjemi në fund atyre mesazhe. Patjetër të gjithave. Nuk e di, ndoshta unë nuk është e vërtetë që kam dojture, unë kam thënë dhe intervista të tjera. Por nuk jeni jo aq aktive sa zoti Tavo, por gjithsesi mendoj se ka qenë e nevojshme, ja marrë më shumë e terrenin me punën. Duke shmangur më tepër përballjen me kamerat apo përballjen me... Jo, asnjë lloj përballje, pa shmangur asnjë gjë. Thjesht ka menduar se ka qenë e mjaftueshme dhe ja marrë me punën në terren. Pra është më mirë që shkoni deri më deri te njerëzit se sa të mendoj se është më mirë kështu. Më tepër publik. Po. Apo ishte sfida e bërjes më tepër publike, ndoshta nuk kërkonit më shumë vëmendje të kamerës, sepse ne gazetarët edhe stimulojmë pak apo provokojmë pak. Jo, nuk ka qenë kjo. Ishte më mirë puna e qetë në terren se sa jashtë kamerave? Jam me këtë mendimi, puna e qetë në terren. Puna e qetë në terren. Kjo ka qenë arsyeja. Kur shkoni bëni takime, të shoqëroheni me kamerat apo thjesht preferoni që në raste, jo në të gjitha rastet, në shumicën e rasteve po, por jo në të gjitha rastet. Si shikoni ecurinë e fushatës elektorale? Kemi një javë që dhe mbyllet në mos më pak afro 10 ditë. Dhe mbyllet, por në fakt nuk shquhemi si qark që shkaktojnë probleme, por nuk kanë munguar edhe rastet që përballen qoftë në qendra votimi apo qoftë në numërimin. A i keni parashikuar këto gjëra dhe keni marrë masat tuaja? Masat. Unë e thash pak më parë që me grupin e punës që unë punoj, normalisht kam çuna, goca të reja që nga vetë natyra dhe mosha e tyre janë pak më impulsiv dhe gjithmonë i këshilloj që në fushat gjagrat janë më të nxehur, por duhet jemi më të matur pikërisht për të eliminuar përplasje këto konfliktet e panevojshme. Nuk besoj se do ketë konflikte jashtë normale. Kemi një qark që shkaktojnë probleme. Po, këtë ide kam edhe unë, por gjithsesi mendoj se edhe po të ketë konflikte
do jenë të zgjidhshme gjithsesi, nuk besoj se do ketë përplasje forta. Shpesh është, në mos gaboj, vetëm pak ditë më parë, ish kryetari juaj deklaroi në qoftë se do të prekej vota, nuk do dekretonte as kryeministër, por as ministra. Kjo ka një paralajmërim sepse ka një tendencë që mund të preket vota? E keni parë të gjë në qarkun e Gjirokastës, apo thjesht është një paralajmërim që... Shiko, duke parë zhvillimet e fundit politike dhe sulmet nga të dyja forcat politike dhe batuta, do të thoshja, sepse është bërë një fushat batutash tashmë. Po, është e vërtet. Të lind, njeriu mendon se duke marrë parasysh dhe tensionimin e tepërt të fushatës, njeriu mendon se do I cënohet vota, kushdo qoftë edhe unë, çdo kandidat mendon si të ruaj votën. Si të ruaj votën. Dhe mendoj se ishte një reagim shumë I drejtë I Zotit Meta, kushdo do ta bënte atë deklaratë, ishte në pozitat e Zotit Meta, se në momentin që cënohet vota, ka mbaruar çdo gjë. Kështu e mendoj unë të paktën. Kështu që E mendoni si të mundshme këtë gjë? Nuk e di, ndoshta. Është një pyetje shumë interesante që më pëlqen nga një shikues që ka ardhur në thotë me që se ju thoni do jeni forcë e parë, pse nuk e kryesoni ju listën e kandidatëve? Shiko, ishte një vendim I forumeve, por unë nga që kam besimin që do jemi forcë e parë, jam e dyta në listë, sepse jam e bindur që do marrim 2 mandate. Kështu që s'ka rëndësi, e para apo e dyta njësoj është. Pra ju mandatin e keni sipas jush e keni të siguruar. Po, e kam të siguruar. Mirë, e dyra turor presidencialisht fitore. Çfarë keni ju si vizion lidhur me studentët? Në Tepelende me Malia ka shumë studentë që jetojnë dhe studiojnë si në Gjirokastër ashtu edhe më tej mos. Ndoshta duan një promovim që dhe ata të marrin pjesë edhe në takimet që ju zhvilloni? Preka pak më parë problemin e papunësisë të rinjve, por në Tepelen me Malia jam e bindur dhe në të paka shumë në të gjithë qarkun është po ndodh ditë pas dite ky eksodi I shtresës së mesme dhe e kategorisë intelektualëve. Çfarë ndodh? Bluzat e bardha po largohen çdo ditë më shumë. Studentët të cilët studiojnë në Tiranë, në Gjirokastër apo në universitetet të ndryshme të Shqipërisë, pasi mbarojnë studimin, nuk kthehen më në Tepelen, me Malia apo Përmet, Këlqyr. Pse nuk kthehen? Sepse këto qytete realisht nuk ofrojnë asnjë gjë për studentët, për brezin e ri. Dhe është për të ardhur keq, dhe unë jo pa qëllim thash që gjatë gjithë karrierës time gjithmonë kam qenë e fokusuar të punësoj dhe të mbështes këtë lloj kategorie. Kategoria e intelektualëve që vinë pasi mbarojnë studimet që kthehen në vendlindje. Nuk e di, kam bërë maksimumin, jo se kam zgjidhur këtë problem, por që ka qenë dhe është realisht shumë problem. Shikuesit janë të vëmendshëm pas ka një gabim tek numri I telefonit 069, megjithatë te titrat është I saktë numri. Një shikues I rregullt I televizionit Kanal 7 po më thotë që pas ka një gabim te numri dhe faktikisht është real. Është 069 23 82 620, megjithatë tek numrit tek titrat që janë në lëvizje ju mund ta shikoni që është numri I saktë dhe mund të çoni pyetjet tuaja. Jam shumë e kënaqur që po na ndiqni dhe live në rrjetin social Facebook, janë disa që po e ndjekje. Ka madje goxha komplimenta për sa I përket kandidatimit tuaj, sepse I njihni nga afër problemet që janë në rrethin e Tepelenës. Megjithatë, këto komplimenta kam përshtypjen se janë dhe pak partijake, kështu që unë do doja të pyetje kështu, pse jo dhe ta ngacmojmë pak kandidatën, një pyetje të vështirë, jo komplimentat ja thoni vetë. E kam deklaruar që në fillim që nuk kam ndërmend që të lexoj komplimenta, por atë problematikën që ju hasni dhe problemet që sepse në fundit kandidatët dhe zëri që duhet në parlament është pikërisht për këtë qëllim. Dhe ajo që keni quajtur si pjesë më të vështirë të kësaj fushate, cila është? Që në një moment thatë s'duhet të hyja kësaj loje? Shko, normalisht gjatë fushatës lodhemi shumë. Unë kur mbaroj që këtu kam një takim tjetër, dita fillon që në 7 mëngjesit deri në 12, 1, ndonjëherë dhe deri në 2, varet si shkojnë takimet.
Dhe normalisht lodhesh, është shumë e lodhshme, por kur jep rezultat, kur pritesh mirë, e kalon pak a shumë atë lodhjen. Dua të dalë këtu që pjesa më e lodhshme, më problematike e fushatës është lodhja. Je tërkohës në lëvizje, zonat janë shumë të thella, si thash dhe më parë, dhe është edhe ajo pjesa pasaj që me njerëzit do komunikosh, në raste të tilla do bësh edhe debate për t'i mbushur mendjen pse duhet të të votoj ty, fundja fundit kjo është fushata. Dhe në fakt një pyetje është, le të më sqaroj pak zonja që keni studiuar, përse duhet ju votoj unë ju? Atëre, faleminderit për pyetjen. Përse duhet votoj zotëria? Unë përfaqësoj një forcë politike nga më të moderuarat sot në Shqipëri. Është një forcë politike që gjithmonë ka qenë një katalizator për çdo lloj problemi, ka qenë një forcë politike që ka investuar në qeverisje, në reforma të ndryshme dhe reforma shumë të rëndësishme. Përmend këtu reformën në drejtësi që ka qenë një merit e këmbguljes së kryetarit tonë, zotit Meta, tashmë presidenti i zgjedhur, dhe një forcë politike që ka mbështetur, vazhdon të mbështesi rinin, ka mbështetur, vazhdon të mbështesi gruan, dhe kjo shihet shumë qartë në përfaqësimin në lista, se doja ta përmendja edhe pak më parë, pothuajse 50% e listave të forcës time politike janë gra, dhe unë e them me shumë krenari këtë, sepse fundja fundit parlamenti shikohet si një arenë politike, por po të jenë 50% gra ju siguroj të gjithëve që nuk do të jetë më një arenë, do jetë diçka më moderuar. Në fakt, jam e kënaqur që ka shikueshmëri edhe numri tashmë është korrekte dhe keni të titrat në televizionin Kanal 7 janë duke ndjekur live dhe 304 veta e kanë parë deri tani emisionin tonë që po transmetohet në rrjetin social Facebook. Faktikisht, për sa i përket rrjetit social Facebook, e keni menaxhuar më shumë për fushatën elektorale, shoh që pjesa më e madhe janë të rinj që menaxhojnë faqet. Facebooku në këtë fushatë elektorale është përdorur mjaft nga kandidatët. Ka qenë një zgjedhje dhe juaja për të përfshirë? Facebookun e përdor, unë besoj te fuqia e rrjeteve sociale, por gjithmonë me kujdes. Ka qenë me kujdes. Ka qenë pozitiv apo shpeshherë ka qenë pozitiv apo Facebooku na jep mundësinë që ne të pasqyrojmë të gjitha aktivitetet e ditës, të fushatës, të përcjellim një mesazh, që ky mesazh të shkojë dhe diku më tutje ku ne nuk kemi mundësi të shkojmë fizikisht. Kjo është qëllimi përse unë e përdor Facebookun. Në fakt, që të gjemi të qartë, është një mesazh shumë interesant dhe një shikues i televizionit Kanal 7 që ju kandidatët jeni shumë në sit. Dhe fakti që thotë shpreh edhe një konflikt tuaj në një parkim me makina e diçka e tillë, pra ju mbajnë mend edhe detajet vogla. Keni parkuar diku, ka qenë ndonjë histori, po me sa duket e mbajnë mend. Ndoshta. Dhe më thot, përse duhet ta votoj? Çështja e parkimit nuk është në vot. Pra, është interesante për vetë faktin se me sa duket njerëzit shohin dhe detajet e vogla. Ju kanë bezdisur këto gjatë fushatës? Jo, absolutisht. Jo, nuk kam pasur. Detajet janë parë, por domethënë për të mirë të fushatës dhe të punës. Domethënë kanë qenë, janë vërtet, njerëzit janë shumë të vëmendshëm ndaj detajeve, ndaj disa detajeve dhe ndonjëherë që ne nuk i vëmë re, por që më kanë shërbyer fillimisht për të më bërë më të angazhuar, më të përgjegjshme në fushatë dhe në këto takimet mia. Po gjithsesi kanë qenë. Në mos gaboj, për pak ditë ju bëni edhe mbylljen zyrtare të fushatës. Mbylljen e fushatës. Si do ta quanet të fushatë? Fushata e 2017-ës do të jetë një fitore e madhe e LSI-s në qarkun e Gjirokastrit dhe në mbar vendin. Është
do jetë një rezultat spektakolar për të jeni të bindur. Nuk e them thjesht nga si shtat dhe ju më parë që të gjithë kandidatët që kanë ardhur këtu kanë... do flasë në 26, e kuptoj. Mund thonë gjithë keni forcë e parë? Ne e prekim çdo ditë, jo pa qëllim ta thash, ne e prekim çdo ditë edhe e kuptojmë se si njerëzit na presin, na mbështesin çdo ditë dhe kjo është diçka që ndihet, e shef në sy, e kupton njeriu. Prandaj them që ne do arrim një rezultat spektakolar në qarkun e Gjirokastrit dhe në mbar Shqipërinë. Pra, po më paraqiteni si ekipi fitues. E pa diskutuar ekipi fitues. Ekipi fitues. Pra, po thoni dhe ju që do të drejtoni qeverinë. Po. Atëherë unë dua në konceptin tuaj, çfarë do të jetë ndryshe në këtë qark? Edhe nuk po flas vetëm për zonën në zonën tuaj. Pra, a e njihni komplet qarkun dhe problemet? Patjetër që e njoh të gjithë qarkun. Që hasen. Patjetër. Çfarë ka nevojë në optikën tuaj dhe në pse jo në programin e Lëvizjes Socialiste për integrim për të sjellë më tepër në këtë qark që për hir të së vërtetës një nga qarket që ka më shumë emigracion? Atëherë, jo pa qëllim thash që i qarku i Gjirokastrës pothuajse është një qark me problematika të njëjta pak a shumë, po të marrësh rreth një Gjirokastrës të Pelenës dhe Përmetit. Janë rrethe me kultura përafërsisht të njëjtat, pjesa e Labërisë, pjesa e Përmetit dhe pjesa e Gjirokastrës. Mendoj se zonat e thella kanë pothuajse problematikë të njëjtë, infrastrukturën, papunësinë e të tjera. Ndryshon pak tek qytetet, qyteti Gjirokastrës, si te Pelenës, qyteti brenda Përmeti, kanë problematika pak më ndryshe nga zonat e thella, por është për të ardhur keq se gjithë qarku i Gjirokastrës është ajo ka resurse të pa imagjinueshme natyrore dhe unë mendoj se po të ishin menaxhuar një çik, të ishin shfrytzuar një çik më mirë, ndoshta këto probleme që ne po diskutojmë do të ishin më të vogla. Do të kishim mundësi të punësoni edhe pjesën tjetër të Shqipërisë me atë çfarë ne ofrojmë. Absolutisht po. Ajo çfarë më bën përshtypje nga shikuesit e televizionit Kanal 7 është se pjesa më e madhe kërkojnë ende garanci. Dhe kur flas garanci, si duket është ajo që unë e përmenda që në fillim, është elektorati gri. E kuptoj. Po shkoni drejt fundit të kësaj fushate dhe me sa duket, dhe në fakt nuk është vetëm me ju si kandidate, është edhe me kandidatët e tjerë. Është normale. Edhe ka qenë pothuajse njëjta pyetje. Përse më duhet drejtohem tek kutitë e votimit. Dhe më beson që nuk janë të pakt, por janë të shumtë ata që nuk besojnë më tek politika. Unë vi nga një familje socialiste, për 20 vitesh baba im ka krijuar Partinë Socialiste në Gjirokastër. Sot, më shumë se kur, kemi vendosur të votojmë LSI-n, sepse keni krijuar punësim dhe mbështetje për të rinjt. A është reale kjo? E diskutuam pak më parë, është shumë reale dhe unë ftoj të gjithë të besojnë tek LSI-ja, tek mbështetja që jep të rinjve, grave dhe mbar komunitetit. Kjo është diçka që gjithë komuniteti e ka prekur dhe e prek ditë pas dite. Ne luftojmë fort, i mshojmë fort këtij fakti që jemi dhe do të jemi një mbështetje e madhe për rinin dhe gruan. Është fakti pa diskutuar. Është një pyetje që në fakt unë ja pyeta pak më parë, po me sa duket është pak edhe nga shikuesit, keni frikë se mos u vjedhin votat? Unë personalisht di të them diçka me bindje që unë do të luftoj maksimalisht të ruaj votën time, absolutisht jo, nuk do lejoj askënd të më preki votën. Një pyetje tjetër shumë interesante është, a do t'ju votojnë ata që ju i keni patur në punë? Kam besimin e plot që bashkëpunëtorët e mi, nuk dua t'i quaj punonësit e mi, sepse unë kam krijuar me ata një lidhje tjetër, nuk i kam konsideruar kur si varësit e mi, fakti që unë kam punuar prej shumë vitesh drejtoresh atij institucioni, jam familiarizuar me ta dhe po t'i pyesësh ata vetë dhe në komunikimin e përditshëm nuk më drejtoheshin me termat drejtoresh apo flisnim në emra dhe jemi miq në radhë të parë dhe është e pa diskutuar që të gjithë do të më votojnë. Nuk e vë fare në dyshim të fakt. Pra që do t'ju votojnë? Absolutisht po.
nuk folën fare në fakt dhe me që se u kujtuam dhe tani cilat janë problemet që ju i zgjidhet në një farë mënyrë në atë institucion që në fakt ka shumë probleme? Shëndetësia në përgjithësi, por spitalet e nivelive bashkiake, jo vetëm në Tepelen, po ndodhin në të gjithë Shqipërinë, ndodhin në të gjithë Shqipërinë, ka një eksod masiv të mjekëve specialistë. Gjë që sjell mungesën e shërbimit në këto spitale, gjë që sjell mosdhënien e shërbimit tek pacientët, gjë që sjell që të gjithë pacientët që vijnë në spitalet, po flas për spitalin e Tepelenës, duhet të transportohen për në spitalin rajonal, pa pasur mundësi të japësh shërbimin e dur këtij pacienti. Dhe kjo ka sjell një problematikë realisht shumë të madhe aty. Por unë çfarë kam bërë unë për spitalin e Tepelenës, jam munduar me aq pak mundësi sa ka pasur ky spital të rregullojmë ato shërbimet e urgjencës, sepse tashmë duke pasur mungesën e mjekëve specialistë, gjithë shërbimi është fokusuar te urgjencat, te dhënia e ndihmës parë. Jam munduar që pjesa e urgjencës të mos ketë qoftë nga medikamentet, mos ketë asnjë mungesë në medikamentet e urgjencës, në aparatet mjekësore, në orenditë të thjeshta në bazën kryesore materiale. Kështu që me ato të ardhurat e pakta që krijoheshin nga spitali, jam munduar t'i mbuloj pak a shumë, gjithmonë me mundësitë e spitalit. Në optikën tuaj, sepse më tha që e keni drejtuar për një kohë të gjatë, si duhet menaxhohen spitalet? A duhet të ndryshojë mënyra e menaxhimit të tyre? Shiko, absolutisht po duhet të ndryshojë menaxhimi i tyre. Urgjentisht mendoj unë duhen marrë masa për të ndalur eksodin e mjekëve. Nëse do të vazhdohet kështu, të jeni të bindur që dhe spitalet rajonale do të kenë probleme me mjekët. Në fakt dhe Gjirokastra kam filluar probleme dhe në spitalet rajonale, por nuk morën masa urgjente, shëndetësia do jetë në një kaos të vërtet. Shëndetësia ka qenë më e atakuara, por jeni përballur edhe ju me pushimet nga puna, siç patëm edhe akuzat në spitalin e Gjirokastrës që u diskutuan për mënyra të tjera, u diskutuan pushime pune partijake. Jo, absolutisht. Pushime pune partijake dhe ju? Jo, absolutisht. Ka pasur një reformë të Ministrisë së Shëndetësisë para 2 vitesh, ka pasur ndryshime në strukturën e institucionit. U shkurtua struktura nga 170 veta, u shkurtuan 50 apo 60 punonjës, dhe kjo realisht ishte shumë e vështirë në një komunitet aq të vogël në spitalin e Tepelenës të shkurtosh 60 veta nga puna ishte realisht shumë e vështirë. Unë e përjetova shumë keq. Pati dhe një protestë, mos gaboj. Pati një protestë dhe unë isha midis protestuesve, nuk e di keni vënë apo jo. I mbështeta sepse fundja fundit nuk ishte një vendim i marrë nga unë. Unë thjesht duhet të zbatoja urdhrin e ministrit. Gjë që e kam bërë më besoni me dhimbje të madhe, sepse i kisha bashkëpunëtorë për një kohë shumë të gjatë dhe fakti që i njihja shumë mirë, duke u njohur rrallë dhe problemet ma bëri akoma më të vështirë. U mirë kuptua që si ishte një largim partijak dhe më beso, unë ruaj akoma pa ato marrëdhënie aq të mira me ato zonjat dhe zotrinj që unë i kam pushuar nga puna. Tham pak më larë që menaxhimi i institucioneve duhet të ndryshojë dhe folëm pak për spitalin. Pra duhet të fillojë që nga lart mënyra e menaxhimit. Janë politika që duhet të bëhen nga Ministria e Shëndetësisë dhe këto probleme janë probleme të mbartura vit pas viti, nuk është se janë krijuar këtë vitin e fundit. Janë politika që duhet të ndërmerren dhe duhet të zbatohen, sepse realisht ka pasur politika në lidhje me lëvizjen e mjekëve specialistë, por nuk kanë funksionuar, jo të gjithë i kanë zbatuar këto urdhra, sepse nëse do kishin funksionuar, nuk do të ishin në këtë gjendje sot. Fakt nuk e di, a korespondon qënia e ministër e zotit Tavo në shëndetësisë me punësimin tuaj, pra keni qenë Absolutisht, jo. Për të diskutuar çfarë solli ndryshe dhe se në një farë mënyrë këtu po atakojmë ministrin socialist që duhet bënte diçka ndryshe? Jo, absolutisht, jo. Jo pa qëllim thash që janë problematika të mbartura, por kjo nuk do të thotë që një ministër për
Gati 4 vjet që ndojti ministri i fundit në detyrë, kishte kohën e mjaftueshme të bënte shumë nga çka bërë. Mendimi im. Por gjithsesi ne jemi vend i vogël, duhet mjaftoj shumë pak për të ndryshuar gjërat apo jo? Pikërisht pra. Nuk duhet Pikërisht. të kërkojmë shumë kohë për të. Po pra, ishte gjithë koha mjaftueshme për të ndryshuar shumë gjëra. Ju kanë, në punën që keni bërë, ju kanë akuzuar për një gjë tjetër, apo thjesht vetëm këto kanë qenë largimet nga puna? Ka pasur përplasje për disa largime thjesht politike, domethënë për disa largime, pushime nga puna, që janë gjëra normale që ndodhin në rëndom të çdo drejtuesi, që normalisht do përballet me probleme të tilla. A takimet që ju janë bërë, sepse një tjetër mesazh shkruan ka lidhje me çështjen e spitalet e ndoshta edhe politike, janë dhe deklaratat politike. Ka pasur atëherë në atë periudhë që kanë qenë shkarkimet apo deklarata për korrupsion apo gjëra të tilla? Jo, absolutisht. Ju a kanë përdorur gjatë fushatës këtë gjë? Jo. Absolutisht jo, sepse nuk ka pasur shkarkime politike në radhë të parë, absolutisht jo. Kanë qenë vetëm këto shkarkimet që unë i përmenda, që ishte një reformë e sistemit shëndetësor, dhe siç e thash, të gjithë ata që janë shkarkuar më kanë mirëkuptuar. Okej, mund ta mirëkuptoj edhe shikuesin e televizionit Kanal 7 që çon edhe mesazhe për sa e përket çështjes së drejtimit tuaj, gjithsesi fushata elektorale i ka gjitha është normale. Edhe nuk çuditemi për asgjë, ndërkohë që cili është mesazhi që jepni juve votuesve? Mesazhi që japun votuesve, duke shfrytzuar qendjen time sot në emisionin tuaj, dua t'u jap mesazh të gjithë elektoratit të qarkut të Gjirokastrës që në datën 25 qershor të votojnë numrin 1, të votojnë LSI-n, të votojnë për një të ardhme më të mirë të fëmijëve, të mbar komunitetit këtu, për më shumë punësim, për më shumë mbështetje, për një politikë më të moderuar, më konsensuale, për një politikë me qetësi dhe dashuri, besoj se kaq mjafton. Kjo qetësi dhe dashuri është kthyer në motën e partisë tuaj, gjithsesi, në fakt ne shqiptarët e besoj dhe unë që kemi nevojë për qetësi dhe dashuri, pikërisht ndaj dhe ne themi shumë shpesh. E teprojmë në shumë situata, gjithsesi në fushat elektorale dhe në zgjedhjet e qarkut Gjirokastës jemi të qetë, nuk e teprojmë, të paktën i ka monitoruar uroj që të vazhdoj kështu. Nga 2005 me ca gjërat vogla që kanë pasur, po s'mund t'i themi shumë tragjike. Fakti që ne do të vazhdojmë maratonën, por më lejoni t'ju uroj suksese, dhe pse jo, t'i arrini objektivat tuaja, çdo kush që ka ardhur në atë karike më ka thënë, e thash dhe pak më parë që jemi forcë e parë. Faleminderit. Personalisht do t'ju them në 26 jeni forcë e parë apo s'jeni forcë e parë. Në fakt në këtë studio kemi një lloj tradite. Po. Emisioni që incizohet, më pas ja vendosim kandidatit ta dëgjoj, ta testoj veten dhe t'i themi që na thatë këtë në studio, por nuk keni mbajtur asgjë. Shumë e drejtë. Kjo do t'jetë edhe tek ju, sepse ky emision do t'hyjë në arkiv, përveç se do t'jetë edhe më pas ndoshta gjatë ditës së nesme në YouTube. Në Facebook është i regjistruar tashmë, por është një lloj arkive që më pas do t'ju kërkojmë llogari. Patjetër. Jo vetëm ju, por gjithë kandidatët do t'ju kërkojmë llogari. Na keni premtuar këto, premtuat një vizion, zërin më thatë pak më larg do t'jeni zëri kryesisht edhe i krave në parlament. Kështu që në një farë mënyre ne do të kemi një dëshmi të regjistruar që pse jo të kërkojmë llogari herës tjetër. Edhe për ato pyetje që ndoshta si morëm. Lejoni t'uroj suksese në 25 qershor. T'i ofroni atë çfarë premtoni zonës tuaj dhe pse jo shpresoj që të bëni ndryshimin dhe t'i mbani premtimet. Faleminderit. Miqtë e ekranit televizionit Kanal 7, nesër kemi një tjetër të ftuar në studion e televizionit Kanal 7 dhe nëse keni pyetje, na çoni në SMS, por edhe në faqen e Facebook-ut të televizionit Kanal 7, cili kandidat ende nuk keni shumë të qartë që doni të jetë i ftuar në studion e televizionit Kanal 7 për të marrë shumë përgjigje. Gjithsesi, na çoni atë që ju kërkoni përgjigjet tuaja, sepse synimi jon
tonë është të marrin përgjigje dhe për të qenë transparent, pasi me gjitha partitë do t'i testojmë. Në fundit zgjedhjen do ta bëni ju, edhe nëse keni vendosur, edhe nëse s'keni vendosur të shkoni drejt kutive të votimit. Nesër do të kemi në studio kandidaten socialiste, do të bëni pyetje, gjithsesi qëndroni në ekranin e televizionit Kanal 7 dhe mos harroni që në 25 qershor jeni ju ata që vendosni kush do të jetë forca e parë. Shihemi nesër, natën e mirë.